Standardet e bukurisë. Si e dallon bukurinë e vërtet? Ndryshe nga ajo bukuria që ne njohim të gjithë, nga ajo që shohim në pjesa tjetër e botës. Solomoni, unë lidh me Solomonin, ishte nga njerëzit më të urtë, por dhe njerëzit më të pasur, por dhe njerëzit i cili e shijoi jetën në thonjza në maksimum. Ai kishte gati 1000 gram. Kishte marrë më të bukurat e femrave të asaj kohe. Dhe ato në një farë mënyrë e dëmtuan Solomonin. Por Solomoni nuk ishte kur I lumtur, se s'kishte dashuruar asnjëherë. Dhe thot, në eksperiencën e tij këtë, thot një njeri që kishte provuar të gjitha, se ndonjëherë themi ne I themi këto se si kemi provuar. Solomoni thot, gruaja që ka frikë Perëndije është dhuratë nga Zoti. Pra, ai nuk buri bukurinë. Për bukurinë tha kështu, një grua e bukur, por e pamend është si një unas floriri në feçkën e derrit. Domethënë e thoshte nga përvojë vet.